Ça thotë i madhi Zot për punën e bashkëshortëve, për punën e burrit dhe të gruas? Hape Kuranin se e ke dhe shqip, ajeti 21 i sures Rum. Thotë i madhi Zot, wa min ajatihi en khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskuna ilejha. Litaskunu ilejha wa ja'ala bejnekum mawaddatan wa rahme inne fi dhalike la ajatin li qaumin yatafakkarun. Tha nga argumentet e tij është që ju krijoi juve çift. I madhi Zot thotë në Kur'an, dëgjoje realitetin e Islamit, mjaltin e Kur'anit. Tha nga argumentet e tij është që ju krijoi juve në çift, mashkull dhe femër që të vazhdojë njerëzia. Liteskune ilejha dhe bëri që ju të qetësoheni ke bashkëshortet e juja. Dhe krijoi thotë midis çiftit çfarë dhunë rrahje hasha lillah wa ja'ala bejnekum mawaddatan wa rahma tha krijoi midis çiftit dashuri dhe mëshirë. Ky është kushtrimi i Kur'anit, tjerat janë prralla. Ky është realiteti i Islamit dhe mjalti i Kur'anit, tjerat pastaj janë gënjeshtra. Ti mos i merr ato, mos i prano ato, hape Kur'anin vetë, sure Rum ajeti 21, mos u lodh më. Thotë, shikoje tani me një ajet mund të rrimë ta mbajmë gjithë hutben. Por ne do të shikojmë, tha, gjëja e parë, argumenti i madh, ju krijoi juve në çift. T'i kishte kriju vetëm meshkuj, s'do kishte pasardhës. T'i kishte kriju vetëm femra, s'do kishte pasardhës, s'do kishte jetë. Gjëja e mrekullueshme ju krijoi juve thotë në çift. Ju dha dashurinë që të afroheni me njëri-tjetrin dhe dha një specifikë për femrën, dëgjoje këtë, këtë duhet me e dëgju femrat, liteskunu ilejha. Tha ju dha juve bashkëshorten që ju të gjeni qetësi ke to. Tani nigjoje, shikoje Kur'anin kur lidhet Kur'ani me Kur'an. Ka thënë në një ajet tjetër, ja Adem, Skun ente wa zewjukel xhenneh. Tha ti o Adem dhe bashkëshortja jote kënaquni rehatohuni në xhenet. Kjo folja është përdor kjo uskun ente wa zewjukel xhenneh. Xheneti është aq i mirë, ishalla i madhi Zot na e bën rizk xhenetin e përjetshëm të gjithëve. Është aq i mirë, aq i këndshëm që s'ka nevojë ti ta kesh mendjen me u qetësu ke gruaja, se xheneti e ka këtë parim dhe kur i krijoi Zoti Ademin dhe Havan i çoi në xhenet, tha kënaquni rehatohuni. Kur dolën nga xheneti, humi xheneti, humi rehati.